Mozaqë jasanë. Shumë në regullë. E ja ku jemi. Mirëse erdhëm trafik në Elbasanit. Moza që jasani. Mirëse erdhëm. Bugaqe më e mirë e Elbasanit. Falimderit. Sa herë kanë ardhë kanë marrë bugaqe këtu dhe nga kanë sillë, sot kanë marrë me ble vetë bugaqe. Falimderit shumë. Është specialiteti Elbasanit dhe kruasanti Shqipëris. Apo jo? Pa. Mund të qypë kruasanti Shqipëris? Pa tjetër. Se ka të njëtë përbërë si kruasanti. Në veçanti gjalpi që i shkjet bëshumic. Apo jo, Moza? Atyre kemi gjithë ja, kitëne. Gjalpi shkrim. Kemi dyra. Keqen e kemi diku tjetër më duket. Më të keqe se në dyrën kemi gjo tjetër. Apo jo? Ate që në rritë taksët? E kemi. E s'po i le biznesin me marë frimë, po është më bet tjetër. Kjo pra është buga që e famshme e Elbasanit, e cila është specialitet i këti qytetit, tipik, i një uranë në banë vendit, shumë i lashtë. Realisht gatuhet në orët e parat në gjesit, dhe është në gjesit tipik i Elbasanlive. Vitet që punoja në Kosovë, kursisht akoma rruga kombit sigurisht, një nga rrugët më të mira për të ardhur në Tiranë ishte përmes Shkupit dhe natyrisht në gjesit në gjendën Elbasan, ku në çdo byrektore kishte një zgjedhje midis byrekut dhe bugaqes. Si mi të bugaqes. Apo jo, Moza? Si mi të bugaqes. E që unë se njifje që është bugaqe, por si që gjithë më në byrekun? E mësova, dhe të kohës isha kandidat për deputet dhe më vonë deputet i Elbasanit. Dhe e rekomendoj që do kujtë që vjenë Elbasan, veçanti atyre që vjenë në orët e para ditës, se mas orës 12 nuk ka më bugaqe, apo jo mësë? Jo. A që është më nëngjezore që? Më nëngjezore. Ta provoj një herë, mos me dhe pa provoj një herë, si mi dhe bugaqe në fashme të Elbasanit. Po e përgatit tani një nga mjeshtret që e ka tradit dhe mba pëden Moza Haxhi Hasani. Dhe jako është gati. Falem dhe. E që gjakë kërë këbo? Le në gjakëbin ma. Ha. Zagonisht për para të është me tlymë polisi. Tlymë polisi? Polisi është i pshatë një brashtë dhe pa jo. Pshatë i po laga ne, pa kam pasër gjakëbin. Nuk bajnë për zjerë ato si kam su hilet akoma. Unë po ja u mush gjithë dhe se ka për gjithë, si ka të një. Shumë, shumë. Edhe, ja u shërbem. Shpesa, ke ca pjata aty që i ke këtu, ke nësëm, në gjithë të kja u vejnë për ato, që kajnë si njërë. Ju përshëndes edhe një herë nga Elbasani, dhe ju rënë një ditë mbarë e një aftë mbarë.